Pa, ai ta më është drejk, po që farë në odja mirë. Po, jenë do fjollë. Ose atë ka dukë diçka interesante. Për shambull, po, ka fjollë që i thujnë ndryshe, për shambull, patatit i thujnë kërtulla. Unë tash nuk i thëmë patatit, për i thëmë e respektoj, për shambull, kërtulla, kur jem të full me këto. Kom menu që jenë teorikisht, kom di që Shkudra e ka dialekti si na. Shkudra, Tropuja, Qavin është, dhe më thonë, si gegnish ma shumë. Edhe kom prit pak ma ndryshe, pak ma fështirë, po mu nuk më ka duk shumë fështirë. Ma shumë me kanë fështirë për ndësoj me në më kuptu mu së në ata. Ma boj mu ka njëherë, që tha? Po si që tha? Ne qeshe me krym, ata e la se ko kuptu që ko tha. A, në kështu se kam problem. Do fjallë që ai... Se që të ka kartulla, për shemë, se ke një... Mi thëmë mirë me nxës, se ke një, ose Nadja Mirë, edin, edhe këtë e sajrë që fletë me të shpisë temi, e bërë Nadja Mirë, për e ta më është drejkë, po që farë Nadja Mirë? Që to, që kjo këmë probleme, jo problem, po që i këmë su treja, se këshu traditat janë shumë njëta, që ta se këmë posë shumë problem. Mirë. Cili është ma gjelozë? Në lidhje, a është valonë? Valonë. Unë jam ma gjelos, me të regu drejtë filemi më ku kogja ma gjelos, po më zëshysh ma ka hek gjelozin. Nuk e dipse. Ashtë besimja, ja. Respekti, besimja. Po me të regu drejtë do mangësi që i këm pos, folje Lionës, i kam, do më thonë, i këm përmbush, edhe fa ndërë gjithë jetën. E në cilat situata realisht i bo ma shumë të gjelos, po më interesant. Ose, a ka nëj moment që po të kujtohet, valonë? Jem të menu, s'po di, gjelos. Kjo e ka pos punën qasisui me meshk zakonisht. Normal, nuk shkon menja të keq, po është gjelozë, mës pefolaj, pengusat, diqka. Ato e në filime, po këtan, po tash nuk e kam atë problem meq. Edhe pse kohëllësh është një moshku e kështu, e përshëndesin, folin, po se kam mu atë problem. Zakonisht intervistat ju mbu me trajnera, me analista, me sportista. Shumë pak me qika. Shumë pak me qika. Shumë pak me qika. Kam mujt nasha me kongjelat. Ama tash absolutiv. Kam shumë besim plot, për që atë arsye edhe njëna shumë ratë. E Lionat e Valoni? Vala shumë pak. Shumë pak se e di si qëfar njerit është. Ade nuk është edhe shumë social, nuk është edhe shumë që ka qif klabëve me shku ose me nejt kafeve. E di që më përkushtuet vetëm mu. E di që për shumë edhe kur ka ardhë në Kosovë, nuk është si ka thonë për shumë po dalë me shok ose diqka. Nuk është si ka pas në shëshni shumë të madhe edhe qikave. Edhe s'kam pas arsye pse. Edhe pse kam shumë besim të Valoni si vetë ma ka lana qysh ditën e parë muna me thonë. A shumë një riqeti që është bënë për vete. Po edhe ti realisht që je qetën. Ju nështë ta, okej, kja temperamentin, po ju shumë... E di, ama unë nga që nështë ta e kam pas atëherë profesionin. A e të kuptu, nështë ta... Ajo e ka dhënë... Nështë ta edhe jeni përshtat me zyti për atasyje, po thamë. A, po... Mirë...